Depois que eu acho que na exodo do Gasbar de dia me deputado de Chepo Crain, se das não sulha sei me correci de Dion Albadi do Tier Ferdinand Zaferi, se daí isto em inglês de Chepo Tuan, Zotin Barba, Zotin Baixa. Isto é uma fitura de shumtuar atë hipokrizis, një nga fitura të shumtuar atë vinjeshtrës. Edhe në qofë të ka një fjalë që duhet të identifikoj fenomenin që po ndodhë në Shqipëri, është vinjeshtra. Vinjeshtra është për fjalë e vëndit tonë. Është në fenomeneve më të erta që po ndodhë në vëndit tonë. Jam dhe akord që se cili ka mendimin e ti ndryshe, edhe për qështje statutore, edhe për qështje juridike, teknike, ato, por edhe zgjidhja, ashtu siç nuk janë dakord, edhe zgjidhja i çdo ngërshi, çdo diskrepance realizohet në mënyrë juridike, në mënyrë ligjore. Nëse zoti Bardhi nuk ishte dakord që të ishte zoti Basha kryetari i grupit parlamentar dhe si sa ju me statutin e ri duke mos qëndur as mbledhjen e dy shtatorit, ku morën pjesë mbi 4.800 delegat, ka gjykata, ka mekanizma ligjor, ka komisione parlamentare që lidhen kryesia e parlamentit dhe nuk zgjidhet asgjë duke u tallur dhe duke qeshur dhe duke nënqeshur me njerëzit që kanë votuar zotin Basha aty dhe me vetë njeriu që ka investuar emocionalisht, njerëzisht, politikisht për Gazmen Bardhi. Gazmen Bardhi është vetëm investim personal i zotin Bashës. Minjoja është minimum, dhe në minjoja unë nuk kuptoj në nështrim, por me nuk kuptoj që mos të bënda dhe veprim të shëmtuar të s'kenë shëmtuar. A i tregoj fityrën e ti dhe ata deputetet aty treguan fityrën e tyre të shëmtuar me atë qeshjen. Ajo qeshja, pishë edhe ju e kështë bërë një shkrim shumë të bukur, shumë të goditur dje në një analizë tuaj, që e lexova, nuk kishte qeshje ndaj Luizin Bashës, qeshje ndaj pushtetit, ndaj Edi Ramës, që jo, se ata nuk kanë asë dëmbas të ndëjtura për të qeshur ndaj pushtetit Edi Ramës. Ajo ishte tallje dhe nënqeshje me demokratët që sfiduan dy vite sakrifica për të rezistuar ndaj agresionit të zotit Berisha, dhe me 1.001 halle dhe sakrifica morën pjesë në kuvëndin e dy shtatorit të shtunës. Me i da dhe unë do asjaroj diqka. Jam shumë dakor që se emi dhe partia demokratike dhe individi duhet i dhe priri dhe individu dhe në qëndër nuk është grupi, nuk është kryetari, nuk është pushë autoriteti prevalon, por prevalon individi, jam shumë dakor me këtë. Por deputetët si ata që janë aktualisht në të gjithë me të sistem elektoral, duke fruar nga zoti Gazmen Bardhi, me rallë, përveç një deputeti të taqua janë, përveç zoti Luciano Boci, cili thyohu Hersin në Elbasan, të gjitha ta deputet që dje qeshtin, kanë kërkuar vota për Luizin Bashën dhe janë zgjedhur, nuk janë zgjedhur me votat e tyre aty, për janë zgjedhur me demokratë nga gjithë Shqipëria dhe qytetarë shqiptarë, cilët kanë votuar në fletën e votimit në 25 prill të 2021-it, Partia Demokratike e Shqipërisë me kryetar Luizin Bashën dhe me kandidat për kryeministër me ofertë Luizin Bashën, nuk është votuar as me sekretar përgjithshëm Gazmen Bardhi, as individi Gazmen Bardhi, se individi Gazmen Bardhi, edhe pse ishte i pari listën e Elbasan, i doli 7.000 votuari në listën e Elbasan, përveç në qenë obolshit, atë them, aji nuk ishte preferenca e kryetarit e kryesisë për Partisë Demokratike, dhe aji ka autoritetin e ti moral, po këta të tjerë asë kusht, 56 deputet të tjerë, këta janë tjerë fityra e shëmtuar e vinjes dhe të hipokrizisë, zotë e saj, në qofë se ndalojnë pak, ju kanë kërkuar vota për Luizin Bashën kryeministër, dhe sot janë armisht e vetëm më të egrë të Luizin Bashës, kjo e një fityrat e hipokrizis e vinjeshtës.